Do të mbesim sigurisht në çështjet politike, ku ditën e djeshme gjykata e Tiranës ngriu kuventin e Lulsim Bashës të 2 shtatorit. Kjo gjykatë ditën e djeshme pra të hënën vendosi që Lulsim Basha i ka kërkuar regjistrimin e ndryshimeve statutore dhe vendimarrjeve të bëra më 2 shtator dhe vendosi ndër të tjera dhe pezullimin e këtij procesi deri në një moment tjetër. Por se si përkthehet e gjitha kjo për të kuptuar më shumë, kam në kryetarin e Partisë Demokratike zotin Roland Peko në studio. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit profesor. Si duket ky vendim? E ndihmon apo e cënon, le të themi, Partinë Demokratike Zyrtare në situatën e tanishme? Jo, nuk e cënon, por nuk ndihmon askënd. As palën tjetër nuk e ndihmon, pavarësisht se nxituan që menjëherë të shpërndanin një lajm të rrem për të ushquar militantët e tyre se gjasme e mundën Lulzim Bashën dhe e fituan Partinë Demokratike. Por siç është zakon, gënjeshtra ka mundi ka të shkurtra dhe del shpejt. Asgjë nuk ka ndryshuar, siç e deklaroi domethën siç ishte edhe shkruar në gjykatë, është kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. Dhe statuti i Partisë Demokratike i miratuar në datën 2 shtator ka hyrë në fuqi që në datën 3 shtator sepse kështu është i organizuar domethën për funksionimin e brendshëm të Partisë Demokratike. Kështu që për ne statuti është në rregull, Partia Demokratike sa për dieni për ta ilustruar ka punuar me vite të tëra me regjistrime të hershme edhe kur ka qenë sekretari përgjithshëm Gazbari, por edhe kur ka qenë para zotit Gazbari, sepse e rëndësishme është akti i regjistrimit fillestar në gjykat dhe njofje e kryetarit në momentin që zgjidhet. Pastaj, kjo çështje e statutit brenda partive ka marrë vlerë për shkak të konfliktit që u hap brenda Partisë Demokratike, se nëse nuk do të kishte këtë konflikt, pra nuk do ishte kthyer zoti Berisha ta ndante Partinë Demokratike në kaq pjesa e ka bërë, edhe më shumë të tjera do të ndajnë pasi të largohet ai. Ajo pjesa e tij të paktën, pa ne kemi strukturuar partinë e jemi duke e mbyllur. Aq kanë mbetur. Jo, aq kanë mbetur, do ta shohim atë pastaj se sa kanë mbetur, sepse duhet dini një gjë që partitë në përgjithësi nuk janë trupa të ngrirë. Do të thënë nuk janë si godina atje, e bëre në 80 metra katror ai do ngelet. Partitë janë reflektime të emocioneve, ndjenjave dhe interesave apo dhe qëllimeve politike që kanë grupet saktuara shoqërore. Do të flasim edhe për këtë, por shumë syresh dje pezullimi i vendimit të dy shtatorit. Jo, doja të garantoja që Partia Demokratike është i sigurt që do rritet. E kuptoj. Dhe këtë dëshirojnë besoj të gjithë. Nga ana tjetër, duket sikur sipas shumë syresh për të kuptuar edhe publiku, sepse njëra palë thotë diçka tjetër, pala tjetër thotë diçka tjetër dhe mund krijohet një lloj kakofonie. Pezullimi i vendimeve të dy shtatorit. Tregon qartësisht që le të themi zoti Basha nuk është kryetari i grupit parlamentar, pra që kosta ka një pezullim të këtyre vendimeve për ta sqaruar dhe opinionin publik, sepse ka shumë aludime lidhur edhe me këto pas deklaratave të fundit edhe të zotit Bartin promjen e djeshme në emision televizion. Jo, më kot bëra parantezën dhe thashë që statuti i Partisë Demokratike ka hyrë në fuqi dhe pra që kosta është kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. Dhe në bazë të këtij statuti që ka hyrë në fuqi për organizimin e brendshëm të Partisë Demokratike, natyrisht që kryetari i grupit parlamentar ngelet Lulzim Basha. Por bëjmë supozojmë për një çast sikur do të funksionojë me statutin e 17 korrikut të vitit 2021. Dhe në atë statut zoti Gazbardi, se ky është gjithë meraku, a do të jetë Gazbardi kryetari i grupit parlamentar apo jo? Nuk mund të jetë kryetari i grupit parlamentar sepse në statutin e Koriku të 2017-ës thuhet që një nga nën kryetarët e partisë është automatikisht edhe kryetari i grupit parlamentar. Pra, edhe sikur të referohemi. Kjo gjë është bërë deri më tani. Kjo gjë nuk është bërë dhe nuk mund të ndodhë. Por nuk do të ndodhi sepse Partia Demokratike funksionon në bazë të statutit të datës 2 shtator. Por edhe sikur të referohemi edhe një herë, marrim edhe një herë anën tjetër, sikur do të supozojmë, sikur do të mlidhen juristët dhe do të thonë, dëgjoni, ne duhet që të funksionojmë mbas të statutit të datës 17 korrik të 2021-shit. Përsëri zoti Gazbardi dhe askush tjetër nga ata që janë në grupin e zotit Gazbardi nuk mund të jenë kryetar të grupit parlamentar, sepse do duhet që të jetë dikush midis një nga nën kryetarëve që janë sot deputet në Partinë Demokratike, që është Flutur Alçka, është Oriola Pampur dhe Krishti Çollaku. E zëm sikur dhe të ndodhi ashtu. Pra, nuk kanë asnjë shans. Prandaj thashë në fillim, të paktën ata nuk kanë fituar asgjë. Ne thjesht na u frenua një moment i regjistrimit të statutit, që është një akt procedural që në mos sot nesër pas vendimit që do të merret nga gjykata e lartë. Ka edhe disa çështje të tjera të lëna pezu dhe që janë në proces. Gjithë këto çështje në dyert e gjykatës për Partinë Demokratike, kujt i përket, le të themi, legitimiteti i saj. Nga ana tjetër, deri në këtë moment e kemi zotin Basha që ka partinë, zotin Berisha që ka Selin. Po zotin Barti?
Për këtë të tretin njerë nuk duhet flas fare, sepse nuk e kam në zakon që nuk është larg tipologjisë time që të merrem me njerëz të cilët ndryshojnë qëndrimet në 180 gradë. Dëgjoja mbrëm kur zotria në fjalë ishte në një emision tjetër, tërësisht 100% të ndryshme gjithçka që deklaronte në raport me çka deklaruar para 14 majit, pra para zgjedhjeve lokale. Si në qëndrimin ndaj zotit Berisha, si në qëndrimin dhe... Për shkak të leta ilustrojmë me një fakt. Në YouTube ka qarkulluar sot, po doni e vëdhe tani se kam kollaj ta nxjerr, thotë që zoti Berisha është kthyer në Partinë Demokratike për ta mbajtur Partinë Demokratike si mburoj për interesat e vetë personale dhe kërkon që Partia Demokratike të humbasi zgjedhjet me qëllim që zoti Berisha pastaj të akuzojë zotin Lulzim Basha, thotë zoti Bardhi, si humbës i zgjedhjeve partizane. Kjo ishte përpara flirteve me zotin Berisha. Po pra thashë unë refuzoj. Se ka thënë edhe shumë çka tjetër që mund të konsiderohet edhe më rënd. Patjetër. Ka thënë që zoti Berisha është babai i Zenit, është njeriu që nuk njeh kunatin e tij, është njeriu që ka bërë gërdecin, që mban në shpinë vrasje të tjera. Mirë, ato sonë 11 kanë pasur një mbledhje për aksionin opozitar. Kjo imoraliteti për mua nuk është politik. Imoralitet në politik njihet, po për mua nuk është politik. Se diçka është politika, politika është ai konsultim, ai bashkëbizedim, ai përfundim që nxjerr të mira për qytetarët. Prej saj dalin të mirat për qytetarët. Kjo është politika. Ndërsa kjo nuk është politik. Kjo është imoralitet politik, po. Amoralitet politik, po. Pelimallëk, po. Por jo politik. Kështu gjithsesi është zgjidhje e tyre, se raportin ata e kanë me zgjedhësit në zëndej, kushdo që merren në politikë dhe pretendon të zgjidhet si përfaqësues i qytetarëve në parlament. Nëse zgjedhësit e pranojnë imoralitetin, korrupsionin moral, por edhe korrupsionin material, le t'i votojnë, aty e kanë. Për shembull, si ata që i ndjekin sot zotin Berisha në mbrapa, ç'a duan ata? Për çfarë duan? Nuk e kuptojnë që nëse vetë në subkonsciencën e tyre, në ndërgjegjen e tyre, në formimin e tyre, janë kundër korrupsionit, kundër bashkëpunimit të politikës me krimin, kundër abuzimit në fondet publike, kundër mungesës e instalimit të demokracisë apo dhe të shtetit së drejtës, atëherë duhet të ndjekësh modelin e Zotit Berisha, duhet të shkosh pas tij, sepse Zoti Berisha këtë përfaqëson tek e fundit, sot. Dakor, megjithatë një lloj kaosi e ka krijuar edhe mes të dy grupeve të mëdha. Dakor, po jam, jo, ishte pyetja pak ditësh mes Sulës edhe Kreshnik Çollakut, një lloj tensioni në kryesinë e kuvendit. Pikërisht, që mund të ishte më njanuar nëse s'do të kishim shkuar në këto kushte. Faleminderit se më ndihmuat, sepse pikërisht amoralitetin politik këto prodhon. Prodhon konflikt, prodhon keqkuptim, prodhon ndarje të njerëzve të afërt tek e fundit. Dhe ky është punizmi që ka zoti Berisha me vete, që ka marrë me vete që nga koha që ka qenë sekretari partisë në një organizat në universiteta, në mjekësi, nuk e di ku ka qenë. Edhe trashgoj atë në këtë tranzicion e gjatë. Prandaj unë mendoj që largimi ka shumë njerëz dëgjova dhe mbrëmë dhe zot Gaz Bardhi dhe tjerë që thoshin të bashkojmë njerëz si opozitë se fokusi jonë është Edi Rama. Do të thënë të largojmë Edi Ramën. Po, Edi Ramën të largojmë. Po që të bjerë Edi Rama ka një sekret kjo punë. Dhe këtë kemi diskutuar dhe ka rënë dakord. Sekretin e dini vetëm ju? Jo, pikërisht këtë do të them. Këtë e kemi diskutuar në kohën që kemi qenë së bashku me zotin Bardhi dhe të tjerët, deputetët janë aty, dhe e kanë pranuar, kanë rënë dakord që sekreti është ky. Nëse nuk largohet Sali Berisha, i prezupozuar si një nga brinjët e Trekëndshit Bermudës, automatikisht nuk largohet as Edi Rama, as Ilir Meta. Po të paktën Edi Rama nuk largohet. Pse nuk largohet Edi Rama? Sepse ju e shikoni, Edi Rama i ka krijuar gjithë facilitetet për lehtësitë e dhura sa liberisht në parlament që të merret me para politik. Pra, të bëja ato trazirat e panevojshme. Mirë, se pastaj ka dhe akuza, ato ju akuzojnë palën tuaj që jeni kërënjësh me qeverinë, ju pastaj akuzoni ata. Shiko, akuza për retorik, shiko, akuza për retorik mund të ketë, po akuza me fakte, akuza me prova, nuk ka. Dhe thënë, a ishë akuzë në retorik, sepse është akuzë në retorik. Se të ke fundit ne jemi duke bërë politik, ne kërkojmë një parlament normal, qytetarët shqiptar kërkojnë një parlament normal. Si e gjykoni këtë aksion e pretenduar të opozitës që me gjasa do të ketë një përshkallëzim, sikur se lajmërojnë palët, me gjithë se deri më tani nuk ka një vendim? Pyetje më konkretisht, lutem. Aksioni opozitar që po bën Bardhi dhe Berisha. Nuk është aksion opozitar. Ju jeni gazetar, edhe unë e kuptoj shumë mirë se u ndjek në televizioni, ju keni një dëshirë të brendshme që opozita të ketë aksione ndaj qeverisë dhe kjo ju tregon. Ju bën që jo se kam me ju personalisht. E kam në kuptimin teorik. Po, e kam në kuptimin, do ta shpjegoj pse nuk është aksion opozitar. Një fjalë shumë shkurtimisht përpara se të kaloj edhe te tre propozimet e PD-s për reformën sjellore që gjithashtu është nuk është aksion opozitar. Nuk është aksion opozitar. Aksion opozitar. Si mund ta
ta përmblidhit në një fjali ato që po ndodhë se ju keni pasur koleg në radhët e Gazmet Bartit. Ashtu në kam pasur data koleg, po së pëllën gjitha thëmë për ne me shpifje me gjitha, pra është reciproke kjo punë. Kjo është thjesht një lëvizje arriviste, një lëvizje, do me thënë, e që organizuar, e që orientuar, është një daldi dhe e Sali Berishës, pikërisht, e Sali Berishës për të ikur problemit, pra hallit që ka, për të fshehur nga procedura, me procedura dhe me mjete jo para politike, jo politike, është fikse rasti që aje përdor Partinë Demokratike si një bunker për të fshehur, dhe nuk ka aksion opozitar. Di, kush ka aksion opozitar? Kemi ne. Aksion opozitar është vetingu për politikanat. Ky është aksion opozitar. Aksion opozitar është që li asam pare e negociatave, bizedimeve për reformën zgjedhore, ku uftohet që të ndryshoj sistemi zgjedhor, që Sali Berisha e bëri me Edi Ramën në 2008, dhe qytetarë shqiptarë si brenda vendit dhe jashtë vendit të votojnë, dhe në përmjet votës të nxjerrë një qeveri legjitime. Ky është aksion opozitar. Listat hapura gjithashtu. Aksion opozitar po. Aksion opozitar është përsëritur, por që vlen. Aksion opozitar e pranoi që është dhe komisioni hetimor, më fal, ta them edhe këtë. Aksion opozitar është dhe komisioni hetimor. Por komisioni hetimor i kërkuar 8, 9, 10 komisioni hetimor, ku dhe kapacitet njerëzore nuk i ke ti bësh tallje. Mund të kërkosh 2-3, se aq i ke dhe mundësit, dhe të ngulësh këmbë dhe nëse nuk t'i aprovon majoranca, ti ke për detyrë të ndjekësh rrugët ligjore për ta përfituar këtë drejt që i takon opozitës tek fundit. Mirë po Rama enkas nuk e jep Sali Berisha, se jep një aset të madh thash dhe njëherë i jep një pretekst si Berisha të bëj trazira. Sepse Ramës i intereson që Berisha të bëj trazira, pse i intereson se kjo është interes për publikun dhe këta e ndihmojnë njëri tjetrin, ashtu siç Rama e ndihmon Berishën edhe me deklaratën e djeshme disa hershme që ka bërë që spakun e ka krijuar Partia Socialiste. Kjo shkon paralelisht me atë që thot Berisha, që ky është gjyq politik. Spakun, ore duhet ta kuptojmë. Spakun e reformën drejtësinë nuk e ka bërë Partia Socialiste, nuk e ka bërë politika shqiptare, të lutem mos më ndërpre, nuk e ka bërë politika shqiptare, nuk e ka bërë Partia Socialiste, spakun e drejtësinë, reformën drejtësi e kanë bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe faktori ndërkombëtar. Po të ishte për politikën e korruptuar shqiptare që ka 32 vjetë, drejtësia do të vazhdonte të ngelej me parcela. Një pjesë njëri, një pjesë tjetëri për të mbuluar pislëgjet siç u ka mbuluar në 32 vite. Dakord. Gjithsesi, Partia Demokratike ka një sfidë përpara, sikurse është Komisioni i Reformës Zgjedhore, keni bërë 3 propozime sa të arritshme duket në 30 sekondat e fundit Peko. Nëse do të ketë vullnet nga palët që ndryshoj sistemi zgjedhor dhe të dalin ballhapur para qytetarëve, para votuesve, duke thënë që kompromiset e vjetra të politikës së tranzicionit të miratuara të nënshkruara midis Berishës dhe Ramës në 2008-ën, u prishën dhe demokracia do hyjë në shina normale, dhe nëse do të ketë angazhim ndërkombëtar, se ne pa kallauz nuk bëjmë dot asgjë, atëherë kjo është një reformë e arritshme, e bërë, e matshme, konkrete dhe do të jetë shumë e suksesshme për të mirën e demokracisë, sepse do të eliminohet të paktën manipulimi i rezultatit nëse do të pranohet votimi elektronik. Falenderoj shumë. Falenderoj dhe ju.